Muzeu arkeologjik, një aset mjaft i rëndësishëm i qytetit të Durrësit, vazhdon të mbetet destinacioni më i dashur i vizitorëve dhe turistëve, të ardhur kryesisht nga Europa. Ky institucion është dëshmia e historisë dhe trashëgimisë sonë kulturore dhe historike. Vetëm përgjatë 3 mujorit të parë të këtij viti, Muzeu arkeologjik i Durrësit është vizituar nga qindra turistë të ndryshëm. Kohët e fundit, ai është kthyer në një ndër destinacionet më të vizituara edhe nga vetë qytetarët dursak, të cilët kanë filluar të shfaqin interes gjithnjë në rritje. Bleda Arbica, arkeolog pranë Muzeut Arkeologjik, tregon se janë marrë të gjitha masat e nevojshme në prag të çeljes së sezonit turistik veror 2018, në mënyrë që çdo turist të njihet nga afër me trashëgimin kulturore, dëshminë e lashtësisë së qytetit bregdetar. Por ajo çfarë do ta bëj edhe më të veçantë Muzeun Arkeologjik të Durrësit është mozaiku i hipokampit ose kalit të detit, i cili do t'i shtohet së fundmi pasurisë objekteve që mund të shihen në këtë muze. Ktu vizitohet budinia jo vetëm me vlerat arkeologjike, por edhe vlerat e trashëgimisë kulturore. Bëhen programi përmes programit edukimi përmes kulturës, kohët e fundit zhvillohen shumë aktivitete në këtë muze. Gjithashtu kemi edhe risi në këtë muze është një mozaik, riprodhimi një mozaiku të njohur të Durrësit, mozaiku me hipokamp, kaldeti, po të fundit është punuar nga dy restauratorët e dritërisë tonë, Qazim Kërtusha dhe Ivon Moja, këj mozaik, dhe pritët se shpejt të vendoset se ku të ekspozohet këj mozaik. Muzeu përmban rreth 3200 objekte të prehistorisë, antikitetit, të periudhës post-bizantine dhe të mesjetës, që nga objekte të rënda dhe të mëdha, deri tek objekte të brishta dhe të jashtëzakonshme.